Serbi, Serbi, na e kem qështu një fjallë, hasëm përjetshëm. Edhe e kem pas, edhe e kem. Po aj do sene që e ka shqiptari si bon aj. Aj se merë grun e vlau, nëse i des vlau. Për pare heq. Aj se merë qikën djallit, qikën e vlaut, ose grun e vlaut, ose se bepat. Si ja, atë këta nuk ka. Këta janë për shtet. Gabimi ma i madh u bo në qato raste. Në qato raste na kem mungesë atë dhe kem poshtërsi që s'ka as nuk, treni nuk e qanë. Pse? O konë gruja e mirë, i ka qëllue. O konë gruja e mirë, ka hanë qëre, pirshoj këtë temën për marrë këto. Qa s'bën shqiptari, ha? Po shqiptari i keq, jo i miri. I miri nuk e bën atë. Për pare s'bohen dhe e po. Hiq. Te sërbët është diçka tjetër. Sërbi i des vllau ose pa marrë parasysh, gruën e vllaut e ka diçka ekstra. Ja as motër, as kur pak ma tepër. Jo të na jo, të na që Ndes mue të marrën e këto e pjellshoj temën, se po duhet, po qysh po duhet, më, po çfarë po duhet, po poshtërsia s'ko s'kaj. Ikja e të rinjve është një çështje e cila është brengë e secilit nga ne. Jo vetëm largimi nga një shtet në tjetrin. Kohët e fundit kanë filluar të boshatisen edhe fshatrat. Të njëjtin fat e ka edhe fshati Dobratin i Podujevës. Arif Sejdiu tash e 70 vite jeton në Dobratin, i cili përveç fshatit na rrëfen edhe për jetën e tij. Po, për perspektivë të rinisë isha dalë. Edhe sot, jo dje, po edhe sot. Qysh ka qenë jeta jote këto në fëmini? Po unë e tregova që o konë knaqësi e madhe me konë edhe këtu, po edhe me pas sebep ka për okolla. Pse unë i kom dojtë, i kom pas dojtë në Zheti. Qëtu katuneve, Provuq, Pakashticë, Silevicë, Lësha në Zheti, bujsha 3 net, 4 net, 5 net, u kthej shumë prapë së sole, në komin e shku me 4-5 orë, me nonën e njohë. Edhe tash, atje ku shkoj shokun knaqësie sot. E sot, del që tu s'qe kërkon. Unë po çdo ditë dal te pishat, që atje te qato pisha. Po çdo ditë dal atje, i boj 3-4 km rrugë. Mirë po, atje veç një i sorë se insan i gjallë nuk livrite, edhe tash po brejtë ka nisë me dalë, se për në që jo, për me njerëz nuk mund është mu takua. Shumë rrallë. Ja keni jetu bashk me mixhallar, bashk një krejt familja, qysh keni jetu, me çka jeni? Po bashkë jena konë me mixhallar, i këm pas dy mixhallar, edhe babën. Ne na konë 4-5 mijë. Me çka u marrë pas familja? Dhen, bëllica, lot. Kolin e kem pas qysh atëherë, fillim. Kem bli tokën e shkallë në 65-ën. Kem bli, që të kem një hektar, që atë i kem një 3 hektare 19 ari një vend, këtë i shkallë që kem bli, pej sërbë. E mirë kem jetu, nuk o konë shumë e keqe. Gjendjen e kem pas deri diku të mirë. Prej cilës Po. mosh ja ke nis mi nimu babs ka punë të shtëpisë? Po, une si fëmijë, si i ri, umë shku në Sloveni një 7 vjetë e gjysë kom nejtë. Qysh atëherë? Jo, është fjala kështu ka. Në 69, 70, vitet e 70, a unë kam shku në Sloveni edhe pej atëherë që të mo jëm konë i zoti veti, për shembull. Sa fëmijë jeni kon? Ne e konë tre vllazni e dy motra. Ti ke qenë ma i madhi, ma i vogli? Unë jam konë i dyti, vllau i madh o konë një kohë. Kohën e fundit, ka punu në komunë. Që. Që është unë si moler, ai tjetri është në elektrik ka punu. Qysh t'erdh puna me shku në Slloveni? Po m'erdh puna, atëherë si i ri, vetë dhjeshta, shkova me një shok. Në të vizë jam konë shkollë, për aty shkova Slloveni, nejta nja 7 vjetë e gjysë. Qashtu, tani, më zine si prej atëherë që të mos, s'kum pas probleme, e kum pas dinarin tem, paren teme. Sa vjet ke nejtë në Slloveni? Slloveni kom nejtë 7 vjetë e gjysë. Mandej? Masanej jam kthy në Serbi, kom punu në shumë vene. Me firmë, Serbisë, kom shku në Rusi, në Çeki, në Bullgari. Sa vjeçar je kanë atë kohë? Tash e kom pas 30, 25, 30, 35. Ani pse e donte shumë vendlindjen, kushtet ekonomike e kishin detyruar që Arifi të largohej përkohësisht në vende të ndryshme europiane e aziatike. S'kem kalu mirë. Pse vat? Pse? Çdo herë shumë shqiptari o konë i shtypun, edhe pej pej Serbit, ma shkurti. Unë në Algjer, kur jam konë, ata e kanë menu që unë jam i Novi Pazarit. Boshnjak i Novi Pazarit. Tani vike një gazetë në mujt një herë, theke, që theke vorret në Prizren u thyen. U thyen vorret në Prizren, i kanë thyer shqiptarët, po si vëtek që shqiptarë se shqiptari është shumë ma i mirë se ai, po, që është o kona jo, propaganda e serbit. Mirë po çka ki me thonë. Ku të ka pëlqy ty ma shumë ti, ku të ka duk mas interesante jeta? Po jeta mas interesante është në Kosovë. Ma e mirë, se unë e kom nejtë edhe në Gjermani, që tash mas, e utë një 9 vjetë në Gjermani. Një vjetë jam konë në Zvicër. Zvicra është shtet një ndër shtetet më të pastra që ekziston. Për mua, ndoshta unë nuk, nuk di me vlerësu krejt, ama aty kom mësu shumë. Aty e kom përvetësu qaq fort zanatin. Kom qenë në Greqi në 90-shin, vitet e 90-ta në Greqi, për shembull. Unë qështu jam konë, se kom prit, që po vjen nesër, po e kom vendosë sot i kom shku, Nënë herë kom kalu ilegalisht, e ata kur shkun që tash, të ishin, ha, po në dhimen e kështu e ne. Po shok, aj po dhimen, po, ka pru nevoja. E në Irak qysh t'erdh puna me shku? Në Irak jam shku me, me firmë, me firmë. Firma në ka qu. Firma ka në Beograd. Ka pas edhe punëtor, ka pas edhe të Ramiz Alikut që janë shku, për shembull, nëpërmes Stradit Beograd. Mirë po, jeta si jetë, këtu është jetë e mirë. E për të krijuar familje, Arifi kishte vendosur të kthehej në vend, ku ndër të tjerash komenton edhe martesat e ditëve të sotme, të cilat sipas tij nuk janë fort stabile. Qysh u shku procedura për mu martu këty njerë me Po, po, mu martu, në isha në Slloveni, kum pas planet përafërsisht mijat, po, e kum pas një mixhë, ka pas Novi Pazar o konë me fëmi, atje shkoj edhe dhe qaj, i lash atje fëmi, edhe ata me thënë që atje. Një tjetër mixhë e kum pas tu, ai s'ka pas një heq, tha, O konë mirë me u kthy, tha mos me, mos me i lonë sikur aj. Thash pse ki keq, edhe jam kthy. Edhe kam kriju familje, dy, dy djele, dy çika i kam. Po atëherë o konë ma mirë se janë martua me, me ato që ta kanë dhonë baba, ose janë konë me mësit, edhe s'ke pas problem me do, me do sene pak ma të këqija që po i ndodhin sot shoqnisë, ose të rive për shembull. Ata, ata të ri, ma shumë po, Po shkojnë ka ajo mu do se që po, po bojnë kunorë. Pse, bac? Po ata e dinë që janë të veta ma mirë. Të në fillim dhe me, me ditë mu konsultu me dhe sena. Po me vete, po me a ditë pak një farë lloj temelje. Një, një shpi që nuk ka temel është rrezik, se e pari tërmet të rrëzon. Qysh mendon që ish, ish dasht me shku këto farë punësh në ditë Po, Une, në qatë kohë kur jam konë, une, në qatë, në qatë gjenerat, në qatë a. Ajo nuk u konë e keqe, për shembull, kejt janë shku me mësit. Shumë i rrallë të konë ai, që e ka marrë vetë, për shembull. E ka marrë vetë, po edhe ati si ka dalë bash mirë. E sot, Po hin kompjuter, pje gjona, jo syretin bën vakita qëtë, e mirë do këtë e sena, po. është e kaltë mrena. Duhet më rujt, me, me së senesh, se a përshen ben se më ushtu o populli shqiptar, atë veç po vjen të të kurrë dhe kur gjë heqë. Madje, ai ka edhe disa komente për disa nga traditat shqiptare të cilat në të kaluarën janë aplikuar dhe për të cilat nuk ka qenë dhe as nuk është fare dakord. Për mos me thonë, tradita shqiptare nuk e, nuk e lejon me marrë. Unë kur jam konë në Algjer e kum pa bo pyetje se atje ka pas shumë sakata. Me të meta. E, me të meta, shumë. Këtu, ju i një tri, unë s'kom çka, çka kallzoj për atë klasën pak ma e hershme që o konë, zomi e zene, ato senet, se nuk i mani men edhe si një njëq. O konë një farë haliti, aj, pa Veç me i thonë dikush hynja që ti e ta heke, e të saske shpullë dhe eke. E tash, që si rasësh ka pas në Algjer. Algjer, tokë muslimone. Prandë e kem pas pushim. Del shumë qytetet edhe i pajsha sakota, shtrent, kjent. E pa ta bo pyetje një, një sërbo kono aty. Ju thesh i fort, Tha, martesat janë në një veti. Gjaku me gjak nuk i flen asaj pune, e nuk e mund e bon. E derisa po rrëfente për të kaluarën, Arifit në mendje i erdhi edhe koha kur ishte më i ri në moshë dhe dëshirën e madhe për të ndenjur në odë bashkë me axhën e tij, ku ndonjëherë nuk është se edhe i plotësohej kjo dëshirë. Po, janë shku, janë shku njerëzit, unë të tregova këtë kem pas, e kum pas mixhën, o konë si katunar, o konë kështu pak menja ja ka rrokë shumë mirë, e ka pas kojshit mirë, Ata rrishin nëpër oda, na kishëm qef me shku aty me, me ngu qa po flojnë, qa po folin, qa po, qa po thojnë. Mirë po, edhe ata i kanë pas bisedat e veta, kur i shumë pyetje, një farë neje, një farë tubimi, një farë... Ata kishin me thonë, dilni për jashtë, se fëmija s'bën me konë. Po, edhe së senësh, ka pas. Mirë po, nuk u konë edhe, edhe atëherë nashta mundet me thonë dikush se jena konë qaq të vrazhdë për shembull për, për fëmijë, jo, jo. U konë edhe fëmija ka pas, ka pas atë jo më jetë e prua. Na përpara një, një, një farë veni kem thonë që fëmija Lugoviqe, edhe Se bajagi janë konë si pat pak ma të shumë peshë. Vllaznillaku ka njel. Vllaznillaku është në rrezik me u zhduk edhe kështu, që mos me, mos me i folë kërkush kërkujna. Pse bat? Pse? Koha, nashta po thojnë njerëzit, jo koha, jo, jo koha, edhe, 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 edhe dynjaja është qaja që është, që jo koha. Po njerëzit, njerëzit kanë nisë, kështu psikikisht, me lujtë në kokë, mos është i vetëdijshëm çka o ka bën. E lëndon njëni tjetrin, pa dy pare punë, pa farë vesi, pa farë, farë lidhje në kokë. E për atë shkak, këtu ka m'u zhduk veç edhe pak, se këtu s'besoj që ka më kush me konin me folë. E pse pa cili është shkaktari? Po shkaktari është gjendja, si pikë e parë gjendja ekonomike. Ekonomike, pse? Pse me konë në atë tonën puna, edhe tonë me i pasë rrogat e veta, atëherë konë pak ma ndryshe edhe kur të shumë ullë me hongër bukë. Pse? Gjithkush e ka atë, atë dorën e vet, e ka rrogën e vet edhe si përfolet për puna. Po, një punon e presëm pes, aty ka nervoz, ka mospajtime, ka mosmarrëveshje, ka nervoz, ka mërzit hiç. E për qa shkak? Mirë po, sa i përket harmonisë, unë nuk e besoj që ka m'u kthyer njëherë në Shqiptari. Pse? Pse ajo është ka shkon, ka zhduket ajo. Ato e kanë marrë me, me po dojnë me zhduk krejt, pej, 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 pej këtij dheu. Pse? Nuk e di. Ani pse vetë për shumë vite kishte jetuar në mërgim, të rinjve nuk ua preferon fare largimin nga vendi. Madje, Arifi mendon se po të kishte vende pune në Kosovë, edhe ata të cilët jetojnë e punojnë në shtete të jashtme do të ktheheshin. Po, edhe, edhe, po unë apet po thom, po kthehena ekonomikisht jena të varfër. Mbarën pej babe, ose pej vllau, ose pej, pej dikuj. Ajo është shumë e rrezikshme. Pse? Pse nëse unë du me pas rrogën tem, ose lekun tem, atëherë pse me t'lyp ty lek? S'muj gjithë. Unë du me kriju në Amerikë, du me kriju familje, atëherë apet edhe mas, mas familje me konë morën për për shembull ky djali s'punon. Edhe, edhe kjo është një moler, punon kur ka, po kur s'ka, punë private kjo. Kur s'ka, duhet me kqyrë, e kur s'ka, pra çka këta tri që shkojnë, unë e them, mjerët ata të mjerët. Qa po ta Pse? Se atje është dinari me gjak merret. Se unë e di kum punu në Zvicër, në Zvicër punohet 5 herë ma, shpe, ma shumë se në Gjermani. Edhe se gjithkun. Po unë e kallzova, Zvicra është shtet me të në të rregullat që i ka, që duhet e ka. Edhe Gjermania është, po gjithkush. Pasha zotin unë se besoj, Që të në komunë punë, me i punësua që tash. Jom i bindën 100% që edhe kanë m'u kthye. Edhe kanë m'u kthye se e din çka është jeta atje. Shkon e provon, kthehet. Unë po të tham që kthehet. Mirë po, këtu s'ka perspektivë. Ky djali i ka, Ka tre fëmijë, dy çika një djalë. Janë talenta, unë e di që me pas konë në tjera shtete, atyne ju kish do veni pak ma ndryshe. Po sot ku është perspektiva? Po që ajo s'munet as në shpi t'vet me konë rahat, se nuk i ka kushtet kërka heq. Duhet me i do 50 cent për autobus, me shkue e në podijë, mu kthye, a me mësu, a mos me mësu, që ato janë hesë. E une kisha thonë, pos ekonomikisht jena zojfa, edhe Lodhë, se nuk e besoj që ish, i shkua dikush prej këtu. Kjo është jetë xheneti. Kosova? Oj, zotë në. Kosova është, nuk ka nëse veç që të kuptohem edhe këtu, të papunëtor jem. Më thonë që të basë, që të edhe që të lastek. Me bo me i punue, edhe që shë krejtë. Kum, djeti kum vadi do kumpira që të ma mirë, që, që ka që është kumpiri, edhe kam hala, edhe kum lanë. Qyri mullat, qito 5, 40 gojbe i kom pas. 40 gojbe mulla. Edhe ato në tonë, ato të vllaut, ato ma, ma shumë kujdesna për ato, se për që të Kjo ka pak me këto rëgjëvitëm. E preka. Se i thëmë, ti kujdesu për tuat këto. E janë do sene, jo, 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 pa punëtor jem. Kur shkojmë jashtë, na jem punëtor që s'ka me neve. S'ka me neve, heq, unë po të thamë, shko ku dush, në cilin shtet dush, nisë pej Austrie, pej Slovenie, pej Hrvatie, shko për Austri, shko për Gjermani, shko për Zvicër, shko në Skandinavi etj. I kije janë ekstra punëtor shqiptar të Kosovës. Se me të Shqipnisë mos na barazo. Jo, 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 se unë mas pak të 200 i kom pasën në Greqi. Për, për me të qata 200, një nuk, nuk mujtë me gjithë që bën me bo shoqni me ta. Se ata ishin të egër. Për mua ishin të egër. E tash, shqiptarët e Kosovës, kur shkojnë jashtë, ata janë qaq punëtor që nuk ka me ta heq. Këtu, qëri be, qëri shtagat, qëri rrotat, qëri telin, qëri kuj ka qitë, që po po vigun, plus e kam nalë.